أستغفر الله. Ja ku jenë këto ne të këti mujtë të madhërishëm, zbrit Allahu gjëlle gjelalu, ja Allah, zbrit Allahu të bare kjo vë teala, me madhërin dhe qenjen e ti bujare, në qilin e partë të tokës, në kohën e sifirit, edhe thot, helmin mustaghfiri fa aghfira leh, a ka kush që do në të kthejet e unë të pranoj atë, a ka kush që pendohet dhe unë të pranoj pendimin, a ka kush që do të bëhet pishman për atë jetë që e ka kalu dhe t'i kthet rrugës Allahut e unë t'a pranoj. Helmin da'in fa u gjibele. A ka në jetë që lutet e unë lutjen t'ja pranoj. A ka në jetë të sëmur e që unë t'a shëroj. A ka në jetë të varëfër e që unë t'a pasuroj. O juro për t'Allahut, wallahi jenë dit të mëdhaja, por edhe jenë net edhe më të mëdhaja. Andaj t'i shfizojmë këto dit o juro për t'Allahut në gjerim. E këto net duke falë namazin e teravis, duke i bërë sejdë Allahut Azza wa Jall, pastaj edhe duke i bërë lutje atij në kohën e iftarit edhe në kohën e sifirit. Dera Allahut Azza wa Jall është e qelët, e hapët. Ai subhanahu wa taala gëzohet me ne. Andaj luteni Allahun, luteni Allahun për të mirat e dunjas të juaj dhe për të mirat e ahiretit tonë.